Viti që po mbyllet ishte i suksesshëm për Beratin. Qyteti u vizitua nga 80.000 turist. Gjatë periudës maj-tetor është regjistruar dhe fluksi më i lartë. Krahasuar me një vit më parë, qyteti muzej, mbrojtur nga UNESCO, ka patur 15.000 turist më shumë. Të fundi 2017-ës, një vit plot sfida për Bashkinë e Beratit, mjaft projekte të realizuara, mbi 80.000 turist që vizituan qytetin e Beratit, 15.000 më shumë se sa 2016-a. Për vitin e ardhshëm, vëmendja do të jetë sërish tek turizmi. Shërbimet ofrohen në mënyrë më cilësore, në rrugë, në infrastrukturën e shërbimit të ujit të pishëm, kanalizimet e urave të zeza. Por jo çdo lagje i merr këto shërbime. Kështu që 2018-a do të shikojmë të realizuara një pjesë të mirë të investimeve. Ndërhyrje janë parashikuar edhe tek parku i Tomorit dhe shërbimet në infrastrukturë, shkolla dhe ujin e pishëm. Berati ka pasuri monumentesh, të cilat përbëjnë një dëshmi të trashëgimisë kulturore historike, të realizuara mjeshtërisht brez pas brezi nga banorët e tij.